Ju përshëndes të gjithve, vlezër e motra, të arqidiocezës tonë të Tiranë-Durrësit. Kisha katolike është gati për të filluar këtë kohë të bekuar, të shenjtë, që është koha transformuese, rinjallëse, depërtuese në mbarë krijimtarinë në jetën e njerëzit, që është koha pikrisht e quajtur e kreshmeve. Është në kohë në cilën Zoti vendos dorën e ti akoma më thellë në natyrën tonë të brisht, të vrasht në një herë, të ngurt e shpesher ndoshta dhe gati të pezmatuar në një gjendje kome. Po në këtë kohë, pikrisht, ndërsa shohim se si realiteti social, konteksti që na shoqëron, ka humbër në një farë mënyre aftësinë të shoh përtej ngurtësisë, ose më mirë me thënë edhe vdekjes, për te i falimentiveve sociale, nga njëherë nga ato politike, nga njëherë nga ato familjare, nga ato personale, ja, mesajji që na vjen në këtë kohë kreshme, është një mesaj shprese. Zoti shtrin dorën e ti në eksistencën tonë, shtrin në ndjenja tona, do në t'i transformoj, do në që të nari gjallëroj në të ndjenja mirësie, dasha mirësie, pace, butësie, në të ndjenja që në bëjmë pasaj të aftë të përjetojmë ato që janë tre fjalet kyqe, të kohës së kreshmeve, që është lutja, që është agjërimi, që është lëmosha. Kjo kohë atëherë është një kohë lutje, takimi, ku neve që nga një herë nuk kemi më perceptivin e gjallërisë e jetës, lejojmë që të prekemi nga i gisht i bukur që në krijimtari Michelangelo ka shprehur në aktin krijues. Kjo është lutja, Zoti na rikrijon çdo herë, na rithemelon në ekzistencën tonë. Dhe kjo atëherë na bën të jetojmë dimensionin e një agjerimi. Zoti na jep atë dritë, atë ekzistencë që e ka mbuluar një formë mirëqenie që ka pezmatuar, narkotizuar dhe bërë realitetin tonë shpeshherë jo më real, po virtual. Atëherë, një formë agjerimi që na bën solidal njëri me tjetrin. Një agjerim nga gjërat që në një farë mënyrë e kanë mbingarkuar ndërgjegjen tonë, mendjen tonë, inteligjencën tonë, që na ka bërë të paaft të depërtojmë në mesazhin themelor që është ai i dashurisë. Agjërim nga dashurirat e tjera për të pasur dashurinë krijuese, dashurinë e Zotit, dashurinë për njëri tjetrin, dashurinë për familjen, dashurinë për të afërmit tanë, një dashuri bamirëse. Një aftësi që na zhvesh pikrisht nga ajo mirëqenie që shpesh herë theksohet në një materializëm kaq të egzageruar sa na ka mbyllur në një individualizëm, një paaftësi komunikimi. Atëherë, kjo ka nevojë edhe për aftësinë pikrisht të lëmoshës. Lëmoshën e parë që Zoti na kërkon është ajo që në një farë mënyre thot Nën Tereza, jep një buzë qeshi të madhe. Po sa bukur do të ishte në këtë kohë që të shkputemi nga ato ngurtësi që na bëjnë me pas kokën për herë poshtë, dhe me dhënë një buzë qeshje, atyre që Zoti na ka dhuru pranë, me dhënë një shtrirje rjedore, e pse jo, me dhënë edhe një ndihmë konkrete, një fjalë të mirë, një inkurajim, me dhënë një mesazh jete, sepse jeta me të vërtetë është bërë aftë, ka ardhë midis nesh, na ka ardhë afër në prezencën e Jezusit. Ja pra, përvoja e kreshme na përgatit për mesazhin më të madh, për përvojën më të madhe, që është ajo e jetës, që është ringjallja. Nat-nat, mesazhi i ringjalljes kalon nëpërmjet përvojës së ujit, përvojës së zjarrit, siç është nata e pashme, përvojës së dritëve, të dritës. Kjo është përvoja e pagëzimit. Sa themelore është të rithemelohemi në identitetin tonë të krishterë, e të tregojmë që kjo është dera jetës që Zoti jep mbar njerëzimit, shkoni e pagëzoni mbar njerëzimin të gjithë njerëzit në emër të Atit, të Birit, të Shpirtit të Shenjtë. Kjo është përvoja pikrisht që na thret Zoti të përjetojmë në këtë kreshme, të rigjallërohemi në identitetin tonë të krishterë e të bëhemi shpallës të asaj fjale që është fjala jetës. Të japim sa më shumë kohë fjalës së jetës që është Krimi i Shenjtë, fjalës së mishëruar që është dashuria e Zotit midis nesh, fjalës së paqes që është nevoja e pajtimit me njëri tjetrin. Mesazhi i kreshmeve për ne në këtë 2022 është një mesazh që mund me të vërtetë atë vdekje që përjetojmë veçanërisht në këtë kohë të gjatë tashmë 2 vjeçare pandemie. Dhe këtu pranë kryqit, që është pikërisht shenja e fitimtarit
ndaj vdekjes, ndaj asaj sklaverie që ka përjetuar populli I zgjedhur për një farë mënyre kemi përjetuar dhe ne si një dominimi të keqes në këtë periudhë pandemie. Ja pra, mesazhi është pikërisht mesazhi jetës. Mesazhi që na nxjerr nga një gjendje komatoze, në një kontekst pikërisht ku e kemi parë nëpër spitalet tona, kemi parë se si jeta e vdekja është mballafaquar, e sa herë fatkeqësisht vdekja ka fituar mbi jetën. Në këtë kreshme, Jezusi na dëfton që fjala e fundit nuk është vdekja, fjala e fundit është jeta. Krishti triumfues me të vërtetë dëshiron të sjellë këtë mesazh paqe, shpresë për secilin prej nesh. Për neve që dalim në një farë mënyre të lënduar, të tronditur në psikologjinë tonë, në shpirtin tonë, në ndjenjat tona, në familjet tona, sepse na ka lënduar kjo dramë, na ka bllokuar, na ka paralizuar. E Krishti atëherë I ngjallur na thret që të bëjmë këtë ecje me të. Krishti ka fituar vdekjen. Të bëjmë këtë ecje që na përtërin në dimensionin e fesë tonë, na përtërin në dimensionin e atyre vlerave morale, shpirtërore, etike që I mungojnë shpeshherë shoqërisë në cilën jetojmë. E atëherë na përtërin në një dimension të ri të dashurisë për një civilizim të ri, të dashurisë sociale, të dashurisë për njëri tjetrin, që një dashurie që bëhet atëherë e drejtë, e barabartë, që mbron të drejtat e gjithëve, ku nuk ka më të mënjanuar, nuk ka më të varfër, nuk ka më të fund, sepse Krishti me prezencën e vet arrin tek të gjithë. Ja pra periudha e kreshmeve na bën të kuptojmë që jemi krijesa. E duke qenë krijesa, siç thotë Jobi, la kuriçka ka më ardhur nga xhiri në nënstime, la kuriç do kthehem. Atëherë, nëse kemi diçka në duart tona, e kemi për të bërë një të mirë më të madhe, sepse kur prezantohemi para Zotit, prezantohemi me duart plot si shenjta jonë Nën Tereza, plot me veprat e bamirësisë, plot me veprat e dashurisë.